Hajde nuse reja jene, ka me dash si bijen teme, ka dit Zoti ku me t'pru. Unë e përshëndes motrën tem se e ka një ditëlindjen Lorena. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Geburtstag, zum Geburtstag viel Glück. Përshëndetje. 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 Ju jeni? Aruela dhe Elina. E, jeni? Kajt jeni? E, Gjermanisë. Edhe unë. Ju Gjermanisë keni ardhur Po, këtu, në ha? ekskursion jena. Që ky grup është me juve? Përshëndetje. Përshëndetje. Ju jeni? Për Gjermanisë. Emnin? Liana. Blinera. Lërnisa. Hajde ku, hajde ku, hajde ku, hajde ku. Qysh jeni tu kalu? Shumë mirë. Këpi Gjermanisë keni ardhur në ekskursion në Kosovë? Po. Cila shkollë jeni? E, jena shkolla Arets Schule nga Hene, edhe kështu ka nga Düsseldorfi krejt NRW-ja në Gjermanisë, pi Gjermanisë ka Okej, që ardhë. sa ditë keni ardhur në Kosovë? Dje jena ardhë. Sa keni me nejt? Edhe një javë. Këtu kena me nejt edhe... Një javë. Po, këtu kena me nejt, më duket edhe nesër në Prishtinë. E tani mas nesër për Shqipni kena mu... A keni edhe shoqe e Gjermanisë që janë gjerman ka që kanë ardhur me juve? E, po. Qysh ju do Kosova atënve? Shumë mirë. Shumë bukur. Shumë mirë. Cilët vend je Kosovë? PS, unë PS. Po edhe unë PS. Unë jam e Malishevës. Unë nga Prishtina. Unë jam e Preshevës, jam e Është do me thonë, jeni të Kosovës që jetoni në Gjermani. Çka jeni të studiu atje ose jeni të kry shkollën për? Jena të kry shkollën unë, abiturin. Abicurin, çka i bje? Edhe unë. Shkolla mesme. A shkolla mesme do me thonë, jeni përgjithshme, gjimnaz. Okej, ti në Prishtinë, e ke po na i kanë të familjes këto? Po, dojën teme. Jena kon djetë doja. Dhe jeni ka? A i ke go halla, apo ka na mamit, a ka na babit keni nga? Babit. Ka na Po, babit. A xhelozon mami? Jo, pse? A keni nga ka na babit, a ka na mamit? Ba, dytë. Në gjithë më thojnë ka mami edhe ka babi. E cila xhelozon ma shumë ka na mamit? A thëj si halla jote, ti ke si një hallë e babit Ja, jo. tani. Jo. Ti ka na mamit, a ka Ka na na mamit. Ka na a Tyre xhelozon babi kështu do kështë Jo. një hallë Ama jote. unë e kam si babi. E ti? Unë si mami. Ti si mami. A xhelozojnë hallat e tua që thënë ke shtriga i ka gati do të zë veta. A keni knu ndonjëherë? A dini me knu? Jo. A ju pëlqen dasmat? me knu. Jo, A ju pëlqen dasmat? Ama dorën? Kapi do përdore, kit kapi përdore. Ama dorën? Kapi përdore? Hajde nuse reja jeme. Hajde nuse reja jeme. Ka me dash si bijen teme. Ka dit Zoti ku me t'pru. Nana shumë paska uru. Hajde nuse reja. Këno po. Ka me dash si bijen teme. Këno një moj? Zoti ku me s'pro. Nana shumë paska. Hajde gjermanisht, hajde mute. A e kënojna gjermanisht? A jo, si në gjermanisht. Qysh i bje ajo? Hajde mute, qysh i bje? Reja jeme, që i thënë gjermanisht reja jem? Schwiegermutter. Hajde, shtriga mute, po. Tochter, Schwiegertochter. Hajde, mute shtriga tate. He, çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë çikave të Kosovës? Mos me xhelozu shumë, qëto jo. E, a bën me përshëndet dikan? Po ka dush. E, unë du me përshëndet kushërinën teme, Alinën. Okej, ja hajna Nga Gjermania. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë prindve? Unë varet ashtu se do s'un i këshyrin fëmijët mirë, s'un Po çfarë i lojnë mesazh ju kishe dhënë? Unë s'po di vëllajnë tash. A i kishe thonë për çdo prind edukoni fëmijët e Për juve. vete kisha thonë për omlin, kështu për omlin. Okej, okej. Për fëmijën e vet, me lënë kështu me vendos çka don vet. Bravo. E jo për shembull me shti me thon, unë du që bën ti për shembull që studion ti. Po, Unë du me shti me zor. që punon ti që atë se s'ka, unë për vete s'kam qef me mshi mu me zor, me bë diçka. Bravo. Edhe Që ata? shkoni me kohën, se vallahi, koha të ndryshu. Përshëndu, oh my God, përshëndet e kanë. Për përshëndes krejt familjen teme, mami, babi, Adjan, Arbian, Satovci, edhe Ela, Urime dhe përshëndetje. edhe Elinën. Okej. Unë e përshëndes motrën tem se e ka një se ditëlindjen Lorena. Edhe Merita, Elsa Hajde, edhe hajde, Era. hajde, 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 hajde. Kangën e ditëlindjes kena mja knu motrës tonë, apo? Po, Që që ka emrin motra jote? Lorena. Lorena, hajde. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lorena. Happy birthday to you. Gjermanisht, gjermanisht. Herzlichen Glückwunsch, alles Gute. Jo, jo, kënja kangën e ditëlindjes. Loren, wir lieben dich. Hajde, kënja kangën e ditëlindjes gjermanisht, atë që shumë i Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Geburtstag, zum Geburtstag viel Glück. Çfarë mesazhi ju kishe dhënë gjithë njerëzve kudo që janë? Jeni njerëz mirë, keni një zemër të madhe, e që se. E une me urime dhe përshëndetje nga sheshi i Prishtinës, vajzat prej Gjermanisë i përshëndesim me gjithë familjet e tyre me një këngë Hajde motër dalim rina. A e dini këtë këngë? Jo, a se dini. Edhe dosha me thonë se na kena më shku tash te biblioteka. Te biblioteka Po, kombëtare, se okej. Sa kena- persona keni ardhur këto? 115 me Gjithë kosovar mësues, jeni. Po. Okej, atë vina edhe na te biblioteka kombëtare, a folin edhe ata? Se di, besoj që po, ama tash jena edhe vetë me vonesë për intervistë. Okej, hajde se po shkojna edhe na te biblioteka kombëtare. E ju të dashur me që rrini me neve sepse gjanat e mira i sillen veç na Kosova Info ju informon për çdo gjë. Aty ku e bukura ka një emër, ai emër rina na. Kosova Info.